Aktivitetet në kuadrë të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë kanë vijuar me përurimin në Mitrovisë të shtatorës së patriotit të njohur Isa Boletini. Për të nderuar këtë figurë të madhe historike dhe me kontributet të larta në krijimin e shtetit shqiptar një shekull më parë, u mbajt një aktivitet festiv në qytetin verior të Kosovës, ku ishin të pranishëm edhe politikanë nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia. Jemi sot këtu në qytetin heroik të Mitrovicës për ta ngritur përjetësisht shtatorën e generalit të pavarësisë së Shqipërisë, kremtimi i 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë dhe atmosfera festive është e natyrshme, legjitime dhe meritore. Ishte koburja e Isa Boletinit që ne na bajtim shpirtin gjallë. Ishte koburja e Isa Boletinit që ne na thriste se vetëm se kështu me kobure mund të shlirohet dhe të realizohet aspirata kombëtare. Bashkë me ju dhe adhurues të tjerë, por dhe dëshmitarët një vërtete të madhe në këtë 100 vjetor të pavarësisë, themi ne sot e mot jemi me Isa Boletinin dhe Isa Boletini është me ne. Ndërsa përfaqësuesit politik nga tre shtete me popullsi shqiptare ngrinin lart figurën e Isa Boletinit, mes turmës kalonin kalorësit e pavarësisë. Të rinj me veshje tradicionale popullore të Krahinës, mbi kuaj, sollën në vëmendje të pranishmëve, misionin e patriotëve dhe luftëtarëve shqiptar të vitit 1912, që luftuan dhe kontribuan për të sillë pavarësinë e shtetit shqiptar.